Investimet janë një burim i rëndësishëm i fluksit të parazet të kapitalit në ekonomi, por me gjitë përpjeket e qeverive të ndryshme për tërheqin e kapitalit të huaj, Shqipria mbetet e fundit në rajon. Përfajsues të investitorve të huaj raportojnë bariera të shumë të anushtrimin e aktivitetit të tyre. Zyrtarët thonë se investimet të huaja ka një trend në rritje dhe kapi një shifër nbi një miljard e euro, që si pas opozitës nuk tregon realitetin. Nga viti 2013 dhe në vitin 2018, për investimet e huaja direkte në ekonomi, ka pasu një ndikim të drejt për drejt tapi dhe devoli. Por, 60% e kësa i vleri janë vetëm këto dy investime. Tapi ka përfunduar 90% të investimit të ti këtë vit, dhe nga viti tjetër a i stopon. E një taj gjënë do dhe dhe me devollin. Dhe kjo është një problem shumë serios për ekonomi shqiptare, sepse nuk e di më koma se me qëfar do të zëvëndsohet. Trendi investimeve të huaja në Shqipëri këto vite, ka qenë në rritje, por në shumë shpejt ne do duhet që të zëvëndësojmë këto investimet më dha me investimet tjera. Ajo që po mundohemi të bëjmë është pikërisht të ndryshëm qasjen. Nga një qasje në pritje të investimet të huaja, ne duham të bëjmë një qasje proaktive. Qeveria Shqiptare nuk ka të treguar se ku shanë prioritetet e saj, nuk kaftuar investitor të huaj dhe nuk ka absolutisht asë një plan të njashëm për të zëvëndsuar me një investim të përmasave të tila. Janë disa projekte në fakt që po analizohen për të paracitur investitorëve të huaj. Kemi hidrë e Skavicës, një investim rreth 350 milion euro. Nga anë tjetër, ka një projekt, Jonjën Adriatic Pipeline, që kërkon të lidhi Shqiprin me Kroacin. Në këtë funksion edhe teci i Vlorës kërkojmë të lidhi me Tapin, gjithashtu në zonën e Dumres po studiohet për ndërtimin e një depozite të madhe gazi. Ndërko që ka projekte, si që është aji i një rafinerie shumë të madhe të përpunimit e naftës në Durës, Investitorët shohin në Shqipëri një trek të vogër dhe investimet e tyre i planifikojnë në një kontekst rajonal, ku Shqipëri si duhet të konkuroj me vëndet e Balkanit përëndimor. Në lidhe me konkurimin, Shqipëria performon shumë dobet. Amerika ka qenë partneri i tëtë i Shqipëris në vitin 2017 dhe është tani në këtë moment partneri 10, pra kemi një rënje. Në qofëse ditët e fundit është diskutuar shumë raporti i 2020-ës i Bankës Botërore, Doing Business Report, në cilin një nga diskutimet të themelore ka qenë diskutimi global dhe rënja që Shqipëria ka pasur në lidhje me renditjen global. Ka 11 kritere raporti Doing Business dhe pjesa më e madhe e kritereve dhe të regojnë që nuk ka përmisim të klimës biznesit. Janë dy elemente të cilat meritojnë të analizohen, një i lidhur me mos funksionimin e bursës në Shqipëri, dhe një tjetër në lidhje me kontratat dhe me rolin e përmbaruzve. Për një nga gjërat të tjera më të rëndësishme e cilak është anashkaluar në diskutimet është renditja rajonale e Shqipëris. Shqipëria renditet konkuron në vendin e fundit ose të para fundit ku do ku kemi shkuar ne dhe kemi konkuruar me vëndet e tjera të rajonin, ne fatkisish kemi humbur. Unë duhet kujtoj vetëm samitin e Poznanit, investimet e Bosnjë Hercegovinës, të Majqedonis, të Serbis, ka një që investime konkrete në energji dhe një infrastruktur, po që ndodhi me Shqiprin, nuk ishte absolutisht as investim. Pse, se, se Shqipria nuk dorëzoj absolutish as një paket investimesh. Ajo që është në dorën ton, ka të bëj me uh, themi përmisimin e klimës biznesit, me ofrimin e shërbimeve moderne për investitorët, me regullimin e kuadrit ligjor, me forcimin e kuadrit institucional, kemi nevoj për institucionit forta, profesionale, dinitoze. Me gjithë përpjeket e qeveris, investitorët e huaj kanë disa probleme endet pas gjithura. Më e forta rendit edhe ajo e korupcionit e nënmizuar edhe në raportin e Departamentit Amerikan të shtetit. Korupcioni në Shqipëri dhe në lidhja me klime në biznesin, në lidhe me investitorët, në lidhe me vendosin e investime, ka qënë i parhapur. Në fakt, kemi raste investitorës që janë kanë ardhur, kanë munduar, kanë pasur atë orientimin pozitiv për të investuar në Shqipëri, por kanë deshur ose me korupcionin, ose me pëngesat të ndryshme ligjore, ose uh, proceduriale. I laci mëj mirë është reagimin dhe fenomeneve që vijen në re. Dhe këto fenomene, luftohen në përmjet dy komponentve dhe thoja, rritjen e transparentës dhe rritjen e konkurushmëris. Një element i tret që e citon Departamenti i Shtetit janë lidhjet politika, sepse sot tendera dhe koncesione si pas dashit marrin vetëm kompani të lidhura me shtetin, po edhe në basi ke marrë një tender dhe një koncesion, ti për duhet që nën kontraktor të marrësh kompani po të lidhura me shtetin. Kemi pasur kërkesa ndaj investitorve tanë për të marë sap, nën kontraktor të delikuar nga zyrtarë të tjerë të ndryshëm që që janë në tipike e korupcionit. Pra, kjo është një problemet themilore masive që ne kemi. Ajo që mund të themë është vendosëmëria e qeverisë për të luftuar fenomenet duke përmisuar kuadrin i gjorë dhe kuadrin institucional. Përfajsu e si investitorve të huaj në Shqipëri mendojnë se ka dhe disa problematikat të tjera penges në rrugën e tyre të investimeve. Other areas in the reports where Fushtjet e përmendur në raportin e Bankës Botërore që perceptohet e vështirë dhe e komplikuar për vendin është regjistrimi i pronës. Regjistrat kadastral kanë mangësi dhe nevojë për përmirësim dhe për këtë arsye vendi ka një rrugë të gjatë për të bërë në këtë fushë me synimin për ta zgjidhur atë. Jemi në fazën e diskutimit të një ligji për investimet, por një ligjit të unifikuar. Do të prezentojmë dhe disa përmisime, njësor dhe nga qëfar nuk ka shkuar mirë gjatë këtyre videve në Shqipëri. Se vogliamo essere uh, sinceri... Për të qenë të sinqert, problemet vinë kur kemi të bëjmë me institucionet publike, me ga dishmërim për të dhënë dokumentat, kohën e pakët për të vlerësuar tenderat, si dhe ndryshimin e shpesh të ligjit fiskal. Kali. Një nga shqetsimet e vazhdojshme të bizneseve, të huaj apo vëndese, ka qenë ndryshimin shpeshti i kuadrit fiskal. Ke i ma një vendim që nuk do ketë paket fiskale gjdo fund viti, por gjdo 4 ose 5 vjetë që do të kryoj një kohë të mjaftueshme për të analizuar me detaje, por edhe për të kalkuluar më me pjekuri pasojën e vendimeve apo ndryshimeve fiskale. Struktura e taksave që ka Shqipëria sot për momentin është një taks progresive. Fatë kejësish ka rezultuar në 97% të bizneseve dhe të qytetarve paguajnë taksa më të rritura. Sondajët e fundit në Shqipëri të regojnë se pjesa më e madhe e biznesit nuk ka probleme me nivelin e taksave, për kundrazi janë të nga por ka probleme me procedurat burokratike, me sorolatjet, me shpesher administratën publike, jo në nivelin që ne kërkojmë. Vore janë ke evidenciarë në problema, ke mbe që kujtë... Dërko, du të them edhe një problematik me të cilën investitorët italian përbale në përdiqëmëri, kur kërkojnë përgjigje apo dhe sjarimet të thjeshta nga institucionet. Jepët për shtypja se institucionet janë të përhumbura në burokratsira, gjë që edhe i karakterizon këtë vënd. Nëse ka një diqka ku ne kemi fokusuar, vëmëndjen ton, është përmisimi i shërbimeve ndaj biznesit, i cili vazhdimisht e thekson, dhe këtu kemi shumë gjëra për cila ndihemi kajna që kemi bërë, po ka dhe gjëra tjera që meritojnë që ti korrigjojmë, regullojmë, apo dhe përmisojmë. Disa problemet të tjera të evidentuara nga investitorët e huaj lidhen me respektimin e kontratave dhe gjyqet në arbitraj. Kontrolli lartë i shtetit logarit një bosh së qeverisë ndaj bizneseve në një vlerë për 150 milion euro. Dhe për përpichemi me shumë mund të bëjmë, është pikërisht forcimi i institucioneve dhe i kapaciteteve, burimeve njërzore të administratës për të shmangur në të ardhmen konflikte të tila. Me gjithë vështirësit, investitorë thonë se Shqipëria ka potenciale më të më dha për investime. Shqipëria mund të renditet, mund të kokoroj, mund të jetë në, rand, në vëndin e parë ose në vëndin e dytë, në Balkanin për edhimor dhe mund të tërheqi një shumë atë shumë, shumë të më dha investime, së këpra ka një potencial shumë të lartë. Dhoma Amerikane e trektis ka një filluar një inisiativ shumë të rëndësishme, por inisiative cilë do jetë akoma më rëndësishme dhe do lanqohet vitin që vjenë, e cilë ka përsunim pikërisht përmjërësimin e klimës investimeve në Shqipëri. In all... Besoj se qeveria në shumë raste është e hapur që të tila ndërve primet të ndodhin, të dëgjojnë qëndrimet e bizneseve dhe shqecimet e tyre në lidhje me ndryshimet që përndodhin. Shqipëria duhet të përfundojë sa më shpet që të jetë e mundur reformën në drejtësi, sëpse mungesa një sistemi gjysor penalizon ekonomin në të gjitha nivellet. Krise aktuale po zjatë sa si tepër dhe duhet me do do të zidet shpejt. Kështu, të gjithë ne, si përmarës dhe politikan, duhet të impenjohemi që ky moment të mbetet pas shpine. Për ndrysha ekonomie do të paguaj shtrejt. Për kaltë krimenti l'ekonomie riske vërëmente di pagare unë prezë vërëmente altë. Komuniteti investitorve të huaj në Shqipëri është kreti qartë në konstatime dhe kërkesa. Situata nuk është ajo që ata do donin të ishte por sërish mbeten optimisë se Shqipria doja dalë të jetë konkuruese me zvëndeve të Balkanit përëndimor. Për zërin e Amerikës, Mimoza Picari, Tiranë.